i dashur Edi, delegacionit të Shqipërisë dhe Maqedonisë, të nderuara media, të nderuar qytetar. Sot kisha nderin bashkë me ministra të jem Nikoqir i homologut të mi të dashur dhe miku tim të dashur Edi Rama, me të cilin çdo herë kemi shumë tema për bisedë që i prekin dy vendet tona, por edhe rajonin. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria zhvillojnë miqësi dhe partneritet që është model për rajonin, me atë që dy vendet tona ndajnë shumë bashkëpunime të përbashkëta në shumë fusha, por dhe vlera evropiane. Me që rruga evropiane, prej cilës nuk heqim dorë asne dhe as Shqipëria, është qëllim strategjik i të dyja shteteve. Në këtë rrugë të integrimeve evropiane, ne si rajon dhe në mënyrë bilaterale ndërmarrim hapa për evropianizimin e shoqërive tona, me qëllim sa më shpejt të arrijmë standardet evropiane në çdo kuptim, si sistematike, ligjore dhe sa i përket standardit të jetës të qytetarëve tanë. Pikërisht një hap i këtill ishte edhe procesi i Berlinit, në kuadër të cilit vendet e Ballkanit Perëndimor vitin e kaluar gjatë samitit në Berlin nënshkruan tre marrëveshje rajonale për mobilitet që kanë të bëjnë me njohjen e kualifikimit të arsimit të lartë midis vendeve të Ballkanit Perëndimor, njohje të ndërsjellë të diplomave të doktorëve të mjekësisë dentale dhe arkitektët, si dhe për lirinë e qarkullimit me letre njoftime midis të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë samit që do të ndodhë në Tiranë, siç i thash edhe Edit dhe kolegëve të tij në takimin që e patëm, Shqipëria si kryesues dhe ai si kryeministër e kanë mbështetjen tonë në atë proces, me që e dim se e gjithë kjo është mirë njohje për vendin, për rezultatet e arritura edhe për rajonin në tërsi. Ne e kishim atë rol të jemi kryesues në vitin 2020, kur kishte një sfit plotësuese dhe ishte kriza kordat, dhe të gjitha takimet u organizuan online, që nuk është rast për momentin, dhe prandaj mund ta kemi kryetarin e qeverisë të Shqipërisë të jetë mysafir me kolegët e tij në Shkup. Procesi i Berlinit është i rëndësishëm për rajonin, vetëm për shkak të marrëveshjeve që i theksova, por edhe për shkak të nismave që pastaj duhet të ndërmerren dhe kanë të bëjnë me energjetikën, ekonominë, digitalizimin, infrastrukturën, mundësit për investime, si dhe mobilitet shtesë të qytetarëve, bizneseve dhe gjithsesi zhvillimi i bashkëpunimit në shumë fusha të tjera, përfshir kulturën, arsimin, integrimet evropian dhe shkëmbimit të shumë përvoja të tjera midis vendeve. Krakas nismave politike dhe mesazheve që vijnë nga ky proces, ne si rajon na nevojiten përfitime të shpejta, konkrete, të nevojshme që do të arrisin potencialin ekonomik të rajonit dhe do të reduktojnë endekun midis vendeve kandidate për antarësimin në BE dhe vendet antare të BE-sh, veçanërisht në rajonin e Evropës juglindore. Nevojitet diçka që qytetarët do të ndjejnë si përfitim gjatë antarësimit dhe para antarësimit në Bashkimin Evropian, që do të mbaj idenë evropiane dhe përkushtimin ndaj këtij procesi. Për të gjithë faktorët e shoqërive të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në fund të ditës, ajo që është më e rëndësishme për qytetarët është gjendja ekonomike, zhvillimi ekonomik, standardi jetësor, sundimi i ligjit dhe parimet e demokracisë në vendet ku jetojnë. Në këtë plan, bashkërisht mund të lavdërojmë se kemi bërë shumë, këtë e bëm edhe akoma e bëjmë edhe në kuadër të nismës Ballkani i Hapur, që së shkurti dha rezultate konkrete midis tre shteteve, Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Serbisë, dhe janë vizibile, të dukshme dhe i pam të gjithë dhe i përshëndetën si qytetarët ashtu edhe kompanit e të trija shteteve. Kjo nismë nga Open Balkan, qytetarët dhe bizneset presin edhe më tutje të ofroj risi që do të sigurojnë zhvillim, por edhe zhvillimin e bashkëpunimit midis vendeve, që u konfirmua se është rritur pasi që kemi një nismë të këtillë.
Për mua është me rëndësi që kjo nismë tregoj se përmes bashkëpunimit të përbashkët mund të rritet tregtia, shkëmbimi tregtar midis vendeve, edhe më tutje është komplementare të proceseve që i përfshin të gjitha vendet, dhe këtu para së gjithash mendoj për procesin e Berlinit, si dhe të nismave të tjere që ekzistojnë, para së gjithash mendoj për Arsis, Cefta, CEI, SECP, por duhet ta dini se në hapësirën e Evropës Jugullindore ka 72 nisma për bashkëpunim, një pjesë e tyre janë formale dhe tjerë jo formale, tjerë një pjesë ekonomike dhe politike, por këto veçohen si kryesore ku ndodhin edhe pjesa më e madhe e nismave dhe më vjen mirë që nismat që u nënshkruan në kuadër të procesit të Berlinit u tregua se mund të zbatohen midis vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe kjo ndodhi në kuadër të nismës Ballkani hapur dhe kjo do të jetë stimulim për edhe procesi i Berlinit të jep rezultatet e prishme dhe të dëshiruara. Maqedonia e Veriut dhe ku jemi sot është shembull konkret për atë si përmes dialogut sjelljes të mbështetasit dhe miratim të vendimeve jo të lehta, por pra bëhen dallime të mëdha për një kohë të shkurtër. Nga shteti i kapur u bëm shtet antar i NATO-s, u bëm shtet që i filloi negociatat me Bashkimin Evropian me gjuhën e mbrojtur dhe kulturën e mbrojtur dhe identitetin. Vetë në dobi të misioneve paqësore, sot jemi një koqirë dhe e ndanë përvojën e vetë për te kalimin e sfidave përmes dialogut me shtetet fqinje që midis tyre kanë çështje të hapura. Pikërisht me këtë rast si fqinji drejt për drejt i Kosovës dhe Serbisë, apelojmë për deeskalim të gjendjeve dhe zbatim të obligimeve të ndërmarra midis dy palëve, përkatësisht implementimin e marrëveshjes që Serbia dhe Kosova e arritën më 27 shkurt në Bruksel dhe marrëveshjen që e arritën në Ohër për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve. E di se ky është një proces që përfshin vendime në të dyja shtetet fqinje, por politikanët në çdo vend kanë detyrim të sillen si mbështetës dhe me guxim dhe të qasen zgjidhjes të çështjeve të hapura. Sado që të jetë e vështirë kjo dhe në momente sado që të duket pa zgjidhje. Pikërisht për këtë çështje të dialogut sot mund të them se krenohem që këtu flasim për admirin ton evropian për negociatat e filluara me Bashkimin Evropian për screening procesin e filluar, për atë se javën e ardhshme Maqedonia e Veriut do të ketë delegacion e vetë në samitin e NATO-s për reforma konkrete, për marrëveshje të nënshkruar, për bashkëpunim kufitar Frontex me gjuhën tonë maqedonase, dhe jo të flasim se e gjithë kjo duhet të ndodhë në të ardhmen. Dhe kur ta them kështu, atëherë shihet se sa është i madh dallimi. Para nesë kemi edhe një vendim, kjo është çështja në interes të qytetarëve dhe për mediat. Kjo ka të bëjë me miratimin e amendamenteve kushtetuese në kuvent. Unë besoj se kuvendi jon do të jetë në nivel të detyrës dhe se përfundimisht me hapa të përshpejtuar ta vazhdojmë rrugën tonë drejt integrimeve evropiane dhe të bashkëngjitemi familjes evropiane. E di se nuk do të jetë e lehtë, ka interesat të ndryshëm, ka kalkulime të ndryshme të gjitha partitë politike, një pjesë e tyre e shohin interesin e shtetit, por një pjesë e liderët politik shohin vetëm për interesin e tyre politik dhe rejtingun politik. Por duhet të merret vendim që do të jetë vendim i guximshëm dhe do ta mbajnë mend gjeneratat e ardhshme se kjo gjeneratë politikanëve ka marrë vendim me të cilin ka siguruar ardhmëri më të mirë për të gjithë ata që vijnë pas nesh. Në këtë rrugë tonë drejt integrimeve europiane, e di se mund të konsiderojmë në mbështetjen e miqve dhe para së gjithë e numëroj edhe kryetarin e qeverisë të Shqipërisë, Edi Ramën. Këtë e di me që
miqësia jonë tradicion shihet përmes hapave konkret, përmes procedurave dhe numrave konkret. Ne këtë vit shënojmë 30 vjet të marrëdhënieve diplomatike midis dy vendeve tona. Bashkëpunimi jonë u fuqizua midis dy mbledhjeve ndërqeveritare në të fundin që u mbajt vjet në nëntor, në shkruam më shumë memorandume për avancimin e bashkëpunimit në të thuajse në të gjitha fushat, veçanërisht duke fokusin e vënë në fushat ekonomike dhe energjetike. Bashkëpunim kishim edhe në shumë fushat të tjera, kështu që atë që mundem edhe sot ta them, është se tek ne procedura ka përfunduar në Shqipëri. Po ashtu, ikonat që u nxorën pa drejtësisht nga shteti jon në vitin 2013, për cilat kuvendi jon e ratifikoi marrëveshjen për bashkëpunim midis Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Republikës së Shqipërisë, do të kthehen në shtetin ton dhe me ndihmën e qeverisë të Republikës së Shqipërisë. Dhe nuk ka konfirmim më të madh kur trashëgimia jon kulturore dhe historike të besimtarëve ortodoks të kishës ton dhe pjesë të historisë tonë dhe kulturës do të zë vendin aty ku i përket, dhe për këtë jam falendërues kryeministit Ramës, por edhe institucioneve në Shqipëri që ishin jashtëzakonisht efikase, por edhe ministrisë tonë për kulturë dhe ministres Kostadinovska. Bashkërisht bashkëpunoj me sukses në kuadër të NATO Aliansës, aktivisht bashkëpunim në kuadër të implementimit të IPA 2 projekteve për bashkëpunim ndërkufitar. Rruga sa i përket bashkëpunimit ton është trasuar dhe në këtë rast dua të dëshiroj në emrin tim personal, besoj edhe Edi do të pajtot, edhe qytetarët e të dyja vendeve sa më shpejt të gëzojmë sukseseve të reja dhe të realizojmë qëllimit ton strategjik, dhe kjo është antarësia me të drejta të plota në bashkimin evropian. Shpreh falenderime që sot e kemi kryeministrin Rama si mysafir në Shkup, ku kryesisht biseduam për koordinimin sa i përket samitit që na paraprin të procesit të Berlinit që do të mbahet në Shqipëri, ku me të vërtet qeveria e Shqipërisë dhe kryeministri janë 100% të përkushtuar në zhvillimin e suksesshëm të këtij samiti. Ju falenderoj. Faleminderit kryeministër të nderuar, ftoj kryetarin e qeverisë së Republikës së Shqipërisë të merr fjalën. Faleminderit Dimitër. Faleminderit i nderuar kryeministër. Patëm një takim dhe një diskutim shumë të dobishëm në kushtet kur Shqipëria do të mikpres samitin e procesit Berlinit në Tiranë dhe kur qëllimi im është që ky samit të shënoi disa përparime konkrete të prekshme, domethënëse, për cilat po punojmë me kancelarinë në Berlin dhe paralelisht po diskutojmë me Komisionin Evropian në Bruxelles. Është një kohë kur është bërë shumë e qartë për gjithë ne dhe në këtë pikë kemi dakordsi të plotë, jo thjesht në parim, por një dakordsi e plotë që buron nga realiteti i përditshëm i punës sonë dhe i qytetarëve tanë dhe i gjithë kësaj lagje që quhet Ballkan Perëndimor në mes të Evropës, se hendeku midis vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe vendeve tona në aspektin e mbështetjes financiare të Bashkimit Evropian është i pa krahasueshëm me nevojën tonë
dhe me domosdoshmërinë që Europa e tërë të jetë më kompakte. Kjo është arsyeja pse ne prej disa kohësh saksisht qyse kur nisëm negociatën në Bashkimin Evropian, kemi vënë të shtymë në këtë drejtim, duke bashkëpunuar në mënyrë proaktive me njëri tjetrin, si vënde, në mënyrë të posaçme me Maqedoninë e Veriut, ku kryeministri, ministri Osmani, stafi i kryeministrit janë shumë aktiv, në mënyrë që të çojmë përpara këtë qëllim tonin përbashkët, duke furnizuar partnerët tanë me argumenta konkret, me shifra dhe dhëna konkrete nga ky realitet i cili në pamjet parë nuk duket, por sa më thellë të hysh, aq më befasus bëhet. Për më tepër, eksperiencat që kemi kaluar na e ndalojnë që ne të sillemi sikur s'ka ndodhur asgjë dhe të mos bëjmë atë që të paktën ne na takon. Kam parasysh Covidin, kur Bashkimi Evropian na la si peshq pa ujë në periudhën e parë të përgjigjes ndaj Covidit dhe kur gjithë ne u detyruam të shkojmë të kërkojmë vaksina në ato që në gjuhën e përditshme të Bashkimit Evropian quhen vende të treta. Por kam parasysh dhe periudhën pas, se sa rëndësishme ishte kur Bashkimi Evropian u përfshi dhe kur ne gjetëm mbështetjet e Bashkimit Evropian. Dhe nëse flasim për këtë, kjo nuk është e vetmja. Ka plot sfidat përbashkëta që në moment të caktuar kërkojnë jo vetëm qëndrim politik të përbashkët, por kërkojnë edhe një qasje të përbashkët ndaj qytetarëve, të cilët nuk mund të jenë qytetarë dorës parë dhe qytetarë dorës dytë, dhe në këtë drejtim ajo që vendet e tjera të Bashkimit Evropian, ajo që fqinjët tanë në Bashkimin Evropian marrin nga Bashkimi Evropian është pakrahasueshme me atë që ne mund vëmë në dispozicion të qytetarëve nga burimet e brendshme, sado që ne ato thirrisim. Dhe në këtë pikë shtoj edhe një gjë. Shqipëria dhe Maqedoninë e Veriut kanë një bilanc. Kanë një bilanc shumë kuptim plot në raportin e tyre në Bashkimin Evropian, jo vetëm për sa i përket reformave që quhen në çerë negociatave, por për sa i përket linjëzimit plot 100% me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Dhe ky është një vlerë që ne mishërojmë në këtë komunitet të përbashkët vendesh dhe kombesh këtu në rajon, dhe është një vlerë që jo të gjithë e mishërojnë 100%. E mira, lajmi i mirë është se Komisioni, si që ka shprehur edhe presidentja von der Leyen, po punon në këtë drejtim. Dhe së shpejti ne do të kemi një tjetër takim informal në Tiranë, ku unë do t'i ftoj të gjithë bashku dhe ku do t'jem prezent edhe miq nga Bashkimi Evropian për të diskutuar konkretisht mbi planin. Na duhet ky plan, na duhet kjo mbështetje dhe e meritojmë si vende në mes të Europës që të mos shihemi thjesht si ata që duhet bëjnë detyrat, sepse detyrat ne duhet të i bëjmë për vete, por dhe si ata që kontribuojnë. Dhe sot më shumë se asnjëherë tjetër, në këndvështrimin tim është e qartë që Bashkimi Evropian ka nevojë për ne, sa që kemi ne nevojë për Bashkimin Evropian. Tema tjetër që diskutuam është tema e samitit NATO-s. Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi janë anëtarë të NATO-s. Ne jemi absolutisht të linjëzuar me leadershipin e NATO-s. S'ka diskutime këtu, por ama ne jemi tre anëtarë të NATO-s në një rajon që nuk është i qetë. Dhe kemi nevojë që të kuptohemi së bashku dhe të
jemi si tuash të qartë duke shkëmbyrë me njëri tjetrin, duke shkëmbyrë edhe me ata që nuk janë në NATO, për të pasur atje një zë që nuk është thjesht zëri i një vendi, por zëri i një rajon. Kjo ka qenë. Edhe faleminderit Dimitër që ju përgjigje më një herë kërkesës edhe në shpejtësi u organizua kjo vizit. Faleminderit për mikpritjen, faleminderit gjithë antarëve të kabinetit pranishëm. Faleminderit edhe gazetarëve nga Maridhënia e Veriut që me sa kuptoj e kanë me qef kur vijun se ju kujtohet Bullgaria. Falënderes, kryeministër. Sledovat novinarski të prashanje. Vjojnë pyetjet e gazetarëve Kanal 5, mikrofonin vetëm. Mirë dita dhe mirë se erdhët në Maqedoni, zoti Rama, po vetëm kufjet do t'ju presim. Më falë, se izvinuvam. Duhet që diqme dhe kjo është gjëja në Shqipëri me këta të tjera duhet të rritë në tavolin dhe të dëgjojnë gjuhën e që diqme. Askush nuk e flet gjuhën tonë, të gjithë flasin gjuhën të cilën e kuptojnë. I thua i falimderit. Tani jam në regull. Në regull dëgjohet për këthimi. Fillimisht na jepni një koment nga ana juaj me atë që kryeministri Albin Kurti refuzon të takohet me ju dhe gjithashtu njoftoi që Bilal Kasami, kryetar i BESA, edhe ai refuzoi të takohet me ju. Si e komentoni këtë dhe si e vlerësoni faktin që Kurti refuzon të përmbush kërkesat nga SBA, Bashkimi Evropian, apo praktikisht nga gjithë komuniteti ndërkombëtar? Mund të thuhet që me këtë cenohet imazhi pozitiv që e kanë shqiptarët në rajon para partnerëve strategjik. Që refuzon të takohet me ju, edhe Bilal Kasami, faktin që kryetari BESA, partisë politike në Maqedoninë e Veriut, kryetari aktual i Komunës së Tetovës. Takohet me mua. Toj odbil dhe se... Po, ka refuzuar të takohet me ju. Unë si kam kërku takim. Dobro. Në rregull. Zuar paraprakisht, duke menduar se unë mund t'i kërkoj takim. Do një refuzim preventiv quhet ky. Ari i komunës së Tetovës. Djali mirë, nuk do ta hiqja kur nga puna e komunës sot për punë të NATO-s. Dalegi, go slushnë fëtë ostanati o... A e dëgjuat pjesën tjetër të pjotis me ato që edhe Kurti refuzon të takohet me juve dhe për ato që refuzon të përmbush obligimet apo kërkeset nga komunitetin ndërkombëtar në Kosovë dhe me këtë acenohet imazhi pozitiv i shqiptarëve në rajon? Një ta trajtojmë me shqiptarësh. Kosovë, kur të shkoj, unë kam akoma shpresë që Albini nuk e ka harruar kanunin që kur të vijen në shtëpi dhe hasmi hapet dera edhe është ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbaroj fjalën. Atë e punët me shqiptarës, apo? Më fal Ismaili, gazetar nga televizioni Arsat. Do dua ta plotësoj kolegen, shkojmë pak më konkretisht. Qetëso, pse morën me kaq? Qetëso. Jo, jam shumë i qetë, vetë kush. Të pak të unë mund të shihni nervoz, nëse unë eskaloj atëherë me vërtet do të jetë në rregull. Me atë aspektin nga profesional flas, profesional, me gjithë respektin, tani jeni mysafir në Shkup dhe respekt maksimal si kryeministri i një shteti shqiptar dhe si individ. Më konkretisht. Informacionet janë se kryeministri Albin Kurti nuk do t'ju pranojnë takim. Në fakt, ende nuk e ka konfirmuar takimin, në falë. Ende nuk e ka konfirmuar takimin. Do të atë ju pjesë më konkretisht kështu. A morët mësim nga iniciativa Balkani Hapur, duke përjashtuar shqiptarët e Kosovës, dhe duke vepruar kokë në vete si kryeministër i Shqipërisë, po pa u konsultuar me Kosovën e cila derdhi gjak për të fajtuar pavarësinë nga Serbia, dhe të bëjmë një vllazëri
me të dikurshmin hasëm dhe të lëmë anash vllazrit ton. Për këtë doa një koment, mundësisht. Mes shqiptarësh tani, këtu nuk llogaritem si maqedonës, jam shqiptar. Jo që je shqiptar, dukesh që kam pyetja, jo vetëm nga gjua. Po spari pyetjen e bën sikur un kam bërë një faj nga i cili kam dhënë një mësim. Për shtypja, po. Po pyetja është për mua, apo jo? Eksakt. Kështu që Ballkanin e hapur 1000 herë të kthehesha mbrapa, 1000 herë do ta ribëja. Ballkani i hapur nuk është një nismë përjashtuese. Ballkani i hapur është një nga 72 iniciativat që ka në këtë rajon, për cilat ju edhe nuk keni dëgjuar fare, jam i sigurt, siç edhe unë vetë kur e kam lexuar shifrën 72 jam habit. Dhe çfarë ke që i ka ardhur nga Ballkani i hapur rajonit, përveç të mirave, cilat janë të mirat? Merreni shikoni shifrat e tregtis midis vendeve dhe mos harroni asnjëherë që çfarë është bërë nuk zhbëhet. Përkundrazi, çfarë është bërë ka shërbyer që edhe procesi i Berlinit, që është ombrella dhe tek e cila unë duhet të fokusohem 100% pasi Shqipëria është mikpritëse e procesit të Berlinit, ka përfituar nga Ballkani i hapur pikërisht shtysën. Kështu që nuk e kuptoj fare se si ka akoma dyshime për këtë kur faktet flasin qartë. Për sa i përket pastaj asaj të vllazërisë apo të gjakderdhjes, mendoj që është rruga më e gabuar e mendimit shqiptar sot. Nuk ka rrugë më të gabuar se sa të vazhdojmë të rrim në shkuarën dhe për më tepër të anatemojmë njëri tjetrin, të akuzojmë njëri tjetrin, të grindejmë njëri tjetrin se kush është patrioti i vërtet. Patrioti i vërtet është ai që do vendin e vet dhe që nuk i do të keqen askujt tjetër. Urdhro? Këto janë Gjergj Fishta kishte një fjalë për këto. Dok Rahini i shunde. Por për çështjen për konkretisht për pjesën që ka të bëjë me Kosovën, me raporti me Serbinë etj etj, do flasim në Kosovë, dëshiroj të flas këtu përderisa do jem në Kosovë. Pas nuk ka asnjë sens që unë flas këtu për atë që do të flas në Kosovë, për, në gjithë respektin, po ti ke qasjen në rrjet kur i thon, kështu që do më ndjekësh nga larg. Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar, një pyetje për të dy kryeministrat. Ju e konfirmuat, zotë Rama, që do të vijojë procesi nisma e Ballkanit hapur, do të ketë një qasje të re për Ballkanin e hapur, duke patur parasysh që diplomacitë europiane e kanë rimarë, le të themi, procesin e Berlinit dhe apritet që zotë Abazovic, kryeministri tjetër shqiptar i Malit Zi, duke që se është një mbështetës i Ballkanit të hapur, të bashkohet kësaj nisme pas zgjedhjeve që kanë ndodhur në Malin e Zi? Faleminderit. Nuk e di ku e dëgjove pjesën që unë fola për Ballkanin e hapur, sepse unë pikërisht nga që nuk dua fare që në këtë proces për organizimin e samitit të Berlinit dhe për domosdoshmërinë që të gjithë bashku të futemi në ombrellën e procesit të Berlinit si rezultat i këtij plani të ri që po merr jetë nga ndërveprimi me Brukselin, dëshiroj që Ballkanin e hapur ta lëmë një anë. Kaq, nuk ka dhe s'dua që t'i jap askujt asnjë mundësi që të flas dhe të vazhdoj të flas për konspiracione, për alternativa, për paralelizma, për nuk e di se çfarë. Është shumë e qartë kjo gjë dhe s'kam asnjë koment për të bërë për
Ballkanin e Hapur, për mua Ballkani i Hapur i ka bërë një shërbim shumë të madh këtij rajoni. 1000 herë të kthehesha, 1000 herë do ta ndiqja ti në rrugë dhe patjetër që siç thash përderisa nga 72 nisma është nga të paktat që kanë marrë vëmendje për shkak se është bërë shumë punë. Kush nuk ka marrë pjesë në Ballkanin e Hapur, ka bërë gabim për veten e vet. Por nuk është Ballkani i Hapur absolutisht gabimi. Da. Së pari, Ballkani i Hapur është iniciativë organike e cila buron nga rajoni dhe në asnjë mënyrë nuk është në kundërshtim me cilën do nismë tjetër, në veçanti jo me procesin e Berlinit. Ballkani i Hapur u krijua si ide nga tre vendet të rajonit, që gjithsesi është iniciativë e hapur për gjitha vendet tjera të rajonit, pavarësisht nëse ato vende janë antare të Bashkimit Evropian ose jo. E dini që në pjesë të takimeve kanë qenë të pranishëm edhe kryeministrat e Turqisë të Hungarisë, si mysafir në summit kishte të pranishëm edhe kryeministrat e Malit të Zi dhe të Serbisë dhe gjithmonë do të jetë hapur për të gjithë kjo iniciativë. Iniciativat më së miri kuantifikohen dhe maten si pas rezultateve, do në thotë kur diçka punoni, më së miri do të vlerësoni kur të shihni rezultatin. Unë tani do t'ju prezentoj një pjesë të rezultateve të cilat u publikuan për qytetarët dhe për kompanit në këto tre vende, do në thotë në Macedoninë e Veriut, në Shqipëri dhe në Serbi. Shkëmbimi i jashtëm tregtar ndërmjet Macedonisë së Veriut dhe Serbisë në raport me vitin 2019 është zmaduar për 50%. Shkëmbimi i jashtëm tregtar ndërmjet Shqipërisë dhe Macedonisë së Veriut në raport me vitin 2019 është zmaduar për 40%. Shkëmbimi turistik, përkatësisht numri i turistëve nga Serbia në Macedoninë e Veriut, është rritur në vitin e kaluar në krahasim me vitin 2021 për 500%. Macedonia asë mund të imaginonte dhe të paramendonte, edhe Shqipëria këtu nuk do të kishte paramenduar vet apo vet si shtete, edhe Serbia të kenë standin apo portalin më të madh të vinës në të verës në rënd. Tre vendet në Itali kishim pikën më të madhe të verës në panel. Kjo është e mundër vetëm nëse shkoni bashkërisht dhe këtë do t'ua konfirmoj të gjitha kantinat tona që prodhojnë verë. Duke falënduar këtë, Maqedoni e Veriut me prodhuesit e verës në Maqedoni e zmadhojnë pjesëmarrjen e tyre në shqitjen e verës, jo vetëm në rajon, por edhe në nivel global. Ne jemi eksportuesi i dytë rajonal i verës. Qytetarët dhe kompanitë këtë e presin. Ajo që e kishin hall në procesin e Berlinit me vite të bëjnë njohja e kuadrit me kualifikime të larta, njohja e diplomave, qarkullimi lirë me letër njoftim dhe kështu më radhë, ne në kuadër të Ballkanit Perëndimore bëjmë këtë. Tani do ta bëjmë këtë edhe në Suazat të procesit të Berlinit, për shkak se e dëshmuam dhe vërtetuam që mund të bëhet. Të përmbledh rezultatet të cilat i dha Ballkani i Hapur dhe që ka mbështetje prej mbi 70% të kompanive dhe qytetarëve e përsëris, mbi 70% në tre shtetet, vazhdojnë dhe do të punohet edhe në drejtim të qëllimeve dhe përfitimeve të reja, për shkak se misioni i integrimit si imperativ, ndërsa qëllimin përfundimtar e ka integrimin dhe gjitha vendeve në Bashkimin e Evropian, nuk ka përfunduar. Procesi Berlinit është nisma më e gjerë, do të punojmë bashkërisht mbi të. Të mos harojmë se në kuadër të procesit të Berlinit përfundimisht dhe më në fund u firmosën tre kontrata të cilat janë deponuar në Ministrinë tonë të punëve të jashtme, që do në të thotë se me vetë këtë, Macedonia e Veriut paraqet edhe ka efekt edhe vend të rëndësishëm në procesin e Berlinit. Para vetëm një javë kisha takim me
kancelarin e Gjermanisë Scholz, me cilin gjithashtu diskutuam për procesin e Berlinit dhe për nevojën për rritjen e bashkëpunimit ekonomik ndërmjet vendeve nga Ballkani Perëndimor dhe për krahje të zmadhuar nga vendet në Bashkimin Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Ashtu që secili vend i cili nuk i është bashkëngjitur nismës Ballkani i Hapur në fakt nuk ka pasur mundësinë të ofrojë dhe të mundësojë qytetarëve të vet tregti të zmadhuar, mobilitet të zmadhuar dhe standard të rritur jetësor. Unë shumë herë e përsëris edhe një herë. Më lehtë është të jeni politikan i cili flet për të kaluarën, për shkak se atëherë asgjë nuk premtoni. Kur flitni për të kaluarën, atëherë as nuk do gaboni, as që mund të premtoni diçka. Është e vështirë të jeni politikan i cili premton për ardhmërinë, për bashkëpunim, për integrim, për shkak se atëherë jepni një premtime nga të cilat qytetarët je presin jetë më të mirë. Prandaj u bëj thirrje gjithë liderëve të Ballkanit Perëndimor të përkushtohen drejt proceseve integruese në rajon dhe drejt implementimit të përshpejtuar të reformave për integrimin më të shpejtë të vendeve të tyre dhe më këto edhe të rajonit në Ballkan, në Bashkimin për Evropian. Faleminderit. Pyetja e fundit të Tamara Telma Televizioni. Pyetje për kryeministrin Kovacevski, dje ambasadori i Bashkimit Evropian David Gir përlemroi mision vlerësues për Këshillin e Maqedonisë. Nuk mbaj mend të kemi pasur mision vlerësues për cilin do institucion deri tani dhe tani një hap para hapjes së klasterit të parë. Ne do kemi mision vlerësues edhe në të se punët në gjyqësor po përkëtsohen. Si do të kishit komentuar këtë rreth misionit e vlerësues rreth asaj kur të vjen dhe çka shteti do të bëj duke pasur parasysh se gjyqësori po është i pavarur, megjithatë ligjet i miraton dhoma ligjve nëse shteti dhe një sharrim nga dy kryeministrat, pa kemi në konfuzion këtu gazetarët. Storia me Ballkanin e Hapur ka përfunduar apo jo? Faleminderit. Qartë, ju lutem dhe shkurt nga të dy. Storia me Ballkanin e Hapur nuk ka përfunduar. Ballkani i Hapur dha shumë rezultate që janë të dukshme, të prekshme. Unë të djelen e arshme do të kem takim me kryeministrin Brnabić, që ku do të promovoj taksa rrugore për të gjithë qytetarët në korridorin 10. Ballkani i Hapur nuk e ka kryer misionin e vet, me që ai angazhohet për vlerat e njëta për cilat angazhohet edhe procesi i Berlinit, si proces më i madh që i përfshin të gjithë pa përjashtim. Sa i përket pyetjes tuaj, fillimisht nuk është se era parë të kemi mision vlerësues nga Bashkimi Evropian, ka pasur edhe në të kaluarën. Kjo është temë për cilën me ambasadorin Gir kam biseduar para një vjet e gjysmë, me që sistemi jon gjyqësor është i pavarur nga qeveria, i pavarur nga çdo tjetër në botë, me që ne duke i promovuar disa herë reformat në gjyqësor, ku në fillim gjyqtarët zgjidheshin në parlament dhe pastaj kishin mandate dhe pastaj kaluam në zgjidhje tjetër dhe në fund tani kemi zgjidhje në të cilin gjyqtarët kanë mandat të përjetshëm, zgjidhen nga Këshilli Gjyqësor si autoritet i pavarur, profesion që ka integritetin e vet dhe kështu me radhë, dhe vlerësimi për ata e japin përsëri gjyqtarët e Këshillit Gjyqësor. Ky është një autoritet që e zgjedh, i zgjedh vet, vlerësohet dhe vetë e bën analizën e punës. Unë nga dita e parë kur bëna kryeministër, mendoj se sistemet të këtilla shpesh herë din të kenë një pasqyrë ndryshe për vetë vetën nga ajo që e ka publiku, dhe prandaj është mirë që në kuadër të bashkëpunimit që e kemi me Bashkimin Evropian, me që bashkëpunimin me BE do të thotë se keni mbështetje në shumë fusha, ku është përfshirë edhe fusha e sundimit të ligjit. Tani do të organizojnë një proces të një misioni të këtillë që t'i kontrollojnë të gjitha informacionet në lidhje me funksionimin e Këshillit Gjyqësor dhe pastaj t'i ndajnë me Komisionin Evropian dhe t'i ndajnë edhe me aktorët politikë të mbrenqem që nuk kanë subordinim mbi gjyqësorin, këtë duhet ta dinë të gjithë, dhe në bazë të kësaj të propozohen reforma përkatëse që do ta avancojnë punën
e organeve të jurisprudencës në shtet, kështu që në pyetni konkretisht, a e përshëndes, unë e mbështes. Me bollam Tamara Poftori, apo se ato. Edhe ashtë përgjigjen... Do you have three solution? Yes. No, edhe ashtë përgjigjen, dhe më duke se edhe ashtë dy herë, dhe por së përsëris prap edhe një herë tjetër. Dhe nuk është besoj fajim nëse ju doni të shikoni këtë si një jetë avdekje. Si jetë avdekje. Çfarë është Ballkani i hapur? Është një nga 72 nismat. Pse u ndërmor? U ndërmor sepse procesi i Berlinit kishte ngecur, nuk ecte. Çfarë solli? Solli gjëra fantastike që janë në realitetin e njerëzve që shfrytëzojnë marrëveshjet e Ballkanit të hapur për të tregtuar, për të lëvizur. Dhe përveç asaj që përmendi Dimitri në ditët e ardhshme, ne do të përfundojmë edhe atë one stop në doganën e qafthanës, që prapë është produkti Ballkanit hapur. Ka një ekspozit së shpejti në Paris, organizuar me kohë që është prap produkti kësaj iniciative. Panairi i verërave është një panair i themeluar në kuadrin Ballkanit hapur, i hapur për të gjithë që do vazhdoj, pa tjetër. Por, ajo që unë përsëris është që ne duhet të zhytemi me mendje dhe me zemër në procesin e Berlinit për ta kthyer procesin e Berlinit në një proces funksional plotësisht siç Ballkani i hapur tregoi se ne mund të jemi funksional kur jemi së bashku. Procesi i Berlinit nuk ngeci nga ata që ngritën Ballkanin e hapur, që të jemi shumë qartë. Ngeci nga vetot, jo s'dua këtë, jo s'vi aty, jo s'firmos, jo s'jam, jo shikojmi nesër për këtë ngeci. Shpresojmë tani të japim një shtysë të re, duke pas parasysh që tani nuk është thjesht një proces si deri më sot, por shpresoj shumë që ta kthejmë një proces të lidhur drejt për drejt me planin e financimeve, planin e ri të financimeve të Bashkimit Evropian, të cilin na duhet Gjermania pa tjetër në radhë parë dhe pastaj edhe gjithë vendet e tjera për ta jetësuar bashkarisht. Pra, jemi në një moment të një kapërcimi në një fazë tjetër të marrëdhënieve me Bashkimin Evropian dhe për këtë procesi i Berlinit është kyç. Është një urë që këmbët e cilës duhen forcuar dhe pikërisht që ne të merremi fort dhe të fokusohemi te kjo urë për pa u të shqetësuar nga këto errat dhe korrentet dhe kundër korrentet, jo Ballkani i hapur, jo kjo, jo ajo, unë them duhet fokusohemi tek Ballkani, tek procesi i Berlinit. Kjo është e gjitha. Tani, nëse doni që të nxjerrë një lajmërim vdekje, nuk e kam dhe nuk kam për të nxjerrë. Nëse doni dini se si duhet vazhdojmë, sapo ja u thash. Kështu që, megjithatë, jeta është e bukur pikërisht sepse secili mund të këndojë këngën e vet, aq më tepër në një situatë liri demokracie, kështu që secili prej jush të zgjedhë të këndojë këngën e vet, ta thotë si e mendon, si e dëshiron. Kush e ka pritur që Ballkani i hapur dështoi, le ta këndojë fundin e Ballkanit të hapur, kush e ka mbështetur Ballkanin e hapur, le ti këndojë jetës më tejshme të Ballkanit të hapur. Ska si problem. Falënderoj kryeministën, po qitohen këtu. Jas bi sakall do dua. Dua të shtoj diçka, më inspiroi pyetja e kolegës nga e Alsatit. Kur rrin presidenti i Francës dhe kryeministri i Gjermanisë, më së shpeshti diskutimi në për samite është si të përmirësohet bashkëpunimi, si të rritet aktiviteti ekonomik, si më mirë të bashkëpunojnë kompanit, si të bëjnë
prodhim më të mirë që të konkuroj në produkte që vinë nga vendet që kanë prodhim të lartë teknikisht, mendoj për fillimisht për SBA-t, për Kinën, Japonin, si Airbus të jetë konkurent, ku janë instaluar pjesë të shteteve tjere, jo vetëm nga Franca, si Volkswagen-i të jetë më konkurent në treg, diskutimi i tyre nuk ka të bëjë me atë se çka ka ndodhur në betejën e Somës. Ju faleminderit. Të nderuar, këtu është fundi i preskonferencës.